Irene, dispozicionin tuaj. Zoti Basha, keni bërë një kallëzim penal ndaj kryeparlamentarit Lindita Nikolla. Pse ky vendim, nëse mund na i argumentoni, dhe ju si kryetari i Partisë Demokratike nuk keni fuqinë edhe një herë të kërkoni ndryshimin e kryetarit grupit parlamentar? Shikoni, do t'i hedhim gjitha hapat institucional, ligjor, dhe në raport me drejtësinë, siç kam thënë konferencën për shtyp të ditës së shtunës. Pra ditën e shtunë kam paralajmëruar dhe pastaj Partia Demokratike ka hedhur hapat e tjerë. Kjo është pjesë e lojrave politike, teatrit që bën aty në kurrizë të shqiptarëve. Shikoni çfarë bëjnë. Kanë 5 muaj që bllokojnë kuvendin, gjoja bllokojnë kuvendin, kalon buxheti me 3 minuta, kalojnë vendime të rëndësishme pa diskutim, pa opozit, dhe pastaj bëhen bashk për një amnisti që liron të korruptuarit, amniston të korruptuarit, por nuk amniston protestusit që ngritën kundër të korruptuarve. Dhe pakti vazhdon. Pakti vazhdon, ku nga njëra anë duan të imponohen Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka marrë vendime. Vendime të cilat qëndrojnë në themel të identitetit ton politik, partneritetit ton strategjik me Shtetet Bashkuara të Amerikës, të përkushtimit ton raport me drejtësinë. Sigurisht që Edi Ramës i Leverdis ta bëj pis Partinë Demokratike dhe përdor këta pazargjin për t'i bërë një nder atyre dhe merë nderin tjetër në këthim që është qëndrimi gjoja i parakorduar i Olta Gjaçkës. Është totalisht i rakorduar. Do të thënë ajo që ndodhi me Olta Gjaçkën është totalisht i rakorduar. Dhe tani thonë do ta çojmë prapë kushtetuese. Si do ta çosh kushtetuese? Po kushtetuesia u shpreh. Në momentin që shprehet kushtetuesia, parlamenti duhet votojë. Nuk voton parlamenti, ngriu bllokon foltoren. Për këto bllokohet foltoria. Për këtë bllokohet foltoria. Për një sekond. Do ta bllokojnë këta pra, revolucionarët, pazargjin, pazargjin. Se nuk i lejoni katër deputetë të riformosin sërish kërkesën për gjykatë kushtetuese. Sepse bubat e Lindita Nikollës ju mashtrojnë ju dhe mashtrojnë opinionin publik. Si është vërteta sot e Basha? Jo çdo bub ku le e ka me të keq, do dhe të hajë. Lehjet e këtyre bubave kanë qenë për të ngrënë, jo për të kërcënuar. Dhe kjo kuptohet tani, të qonë të blokojnë foltoren tani. Sepse me vendimin për Olta Gjaçkën, ne jemi në krizë kushtetuese. Kushtetuta thotë, vendimi gjykatës kushtetuese është pa diskutushëm. Qohet Partia Socialiste, e hedhë poshtë vendimin gjykatës kushtetuese, këta bëjnë si ku s'ka ndodhër asgjë. Pse? Pse? Sepse e kanë ngrënë lugën e çorbës, së prishur apo jo, me siguri të prishur. Pra, këta janë ngritur 5 muaj me radhë, me që më pyete, janë ngritur duke pretenduar se po mbronin interesat e shqiptarëve, po provohet që po mbronin interesat e tyre kundër interesave të shqiptarëve. Liruan të korruptuarit, nuk liruan protestuesit, dhe tani bëjnë si i bukur shejtan, të çojnë bllokun foltorin. Edhe për komisionet hetimore që jo dështojnë, çojnë bllokun foltorin. Por nuk e bëjnë këtë. Pse? Sepse janë të akaparuar, janë të kapur, dhe janë pazar, janë këthyrë në një aneks të Partisë Socialiste. Ndërsa, përveç kallëzimit për Lindita Nikollën, që është diçka e paraemruar, kryesorja është bllokimi i iniciativave tona. Ligji për vendimin e politikanëve. Ligji për, ose më themi, projekt vendimi për heqjen e imunitetit të parlamentarëve. Projekt ligje tjera që kanë të bëjnë me përmirësimin e pozitës së profesioneve të lira në raport me tatim taksa. Paketa jonë për kodin zgjedhor. Dy interpelanca me Edi Ramën. E shumë akte tjera mbahen të blokuara. Pazari është i qartë. Sigurisht, unë e kam thënë, ky parlament në sytë e shqiptarëve ka marrë fund. Jo më kot, edhe pritshmërit ndaj këtij parlamenti sot nga shqiptarët janë zero. Kështu që vëmendja jonë realisht është tek shqiptarët. Është tek ndërtimi një alternative, që do të thotë një programi dhe një ekipi që parlamenti jashtëm mos të ngjajë në asnjë aspekt të këtij parlamenti. Zoti Basha, meqense kolegëve tuaj të opozitës juve i sugjerua të disa aksione opozitare, pra të ngrihen bllokun. Jo, nuk e sugjerova asgjë. Ta përfundoj pyetjen. Që të e di di ku do shkosh. Që të ndërmarrin aksionin në parlament. Juve përmendët disa aksione tuaja të nisma në parlament që nuk janë respektuar dhe janë hedhur poshtë nga opozitë, nga majoranca. Ju do të bëni ndonjë gjë në parlament që të kërkoni pa diskutim, pa diskutim. Do flisni para kamerës. Pa diskutim, do flas këtu, do flas në parlament. Do t'i bëjtë ditur, pavarësisht për pjekjes për ta zhvendosur
vëmendje nga çështjet e vërteta, do t'i bëj ditur në mënyrë të palodhur opinionit publik ku qëndron Partia Demokratike, ku qëndrojmë ne. Po këto janë fakte, fakte të pakontestueshme. Gjitha këto ligje janë depozituara, amendamenti për Kosovën është i depozituar, i mbajnë aty në bashkëpunim me njëri tjetrin. Ndërkohë që revolucionarët nuk ngrihen për një krizë kushtetuese. Nuk është thjesht mandati i Olta Gjashkës, është krizë kushtetuese. Mos zbatimi vendimit të gjykatës kushtetuese, është krizë kushtetuese. Ka që thjesht është. Si shprekni zoti Mbarë dhe grupin tjetër, pse nuk vrieni ju që ta bllokoni të parët foltore në kuvendit dhe ndoshta ju bashkohen me të tjerët? Shiko, se ku qëndrojnë ata, është bërë qartë. Ne jemi ngritur dhe ju kemi thënë mos votoni amnistin. E votuan pse? Bëja pyetjen vetes pse dhe çdo qytetar e kupton se pse. Sepse janë bashkë, amnistuan të korruptuarit dhe nuk amnistuan protestuesit kundër korrupsionit. Janë bashkë për interesat e tyre dhe kundër interesave të shqiptarëve. Kush ka pritshmëri nga Partia Socialiste dhe aneksi Partisë Socialiste aty ka gabim. Kështu që thirrja ime ndaj atyre deputetëve në grupin e deputetëve të opozitës dhe të Partisë Demokratike, që po fillojnë ta kuptojnë se çalojra është luan, është të distancohen me shpejtësi dhe natyrisht të bashkohen BTS Partisë Demokratike zyrtare, që është e vetmja forcë politike, i vetmi faktor politik sot që mbron interesat e shqiptarëve, që qëndron për reformën drejtësi, për mbështetje pa kushte për SPAK-un dhe për vlerat euroatlantike. Zoti Pasha, do mbaroj aty se fillon parlamenti tani, do kthehemi prapë. Okej? Okay?